Vidhen mbrojtësit anësore të rrugës që të çon në vendin e shenjtë të Saris Saltikut në Kruj, edhe pse kanë rreth 2 vite që janë vendosur. Pas rikonstruksionit të kësaj rruge, që frekuentohet nga shumë vizitor, mbrojtësit metalike janë vjedhur ditët e fundit në një gjatësi rruge rreth 600 metra. Kjo përbën një rrezik serioz për jetën e udhëtarëve për shkak të lartësisë së madhe në të cilën ndodhet rruga. Udhëtarët e banorët e zonave përreth deklarojnë se këto mbrojtësje kanë shpëtuar jetë njerëzish në shumë raste aksidentesh. Si shumë e shumë tjerë, jam një nga ato që më ka shpëtu kokën ato hekura, jam përplasë, jam rëdhullu mërë në rrugë dy herë dhe ata më kanë majtë për më smekë, e që i shumë gja e ullë të prishët i diçka e që ishe bend gjithë njerëzve. Ja, kjo është makina që jam përplasur të ato dhe mos ishte jam bështetë se kishëm kaluar në homnerë. Unë jemi njëri që frekuentoj malin ka shumë vite, ka 50 vjetë pak në që shkoj e vinë dhe u bo një mregulli me këtë rrugë, u bo një gjanë shumë e kanshme, shumë e bukur, shumë e livërdishme, shumë e nevojshme për këtë njerëz që beso ka shumë. Edhe në gjese të ulta, janë gjana si një pakit se vogël mund t'i baj shumë pak pite se njerëzit tjerë nuk janë të asaj natyre. E shpëtë njërë njerëzish, du të të ngrim zonin për këte gjana, kush do, unë e kush do si tjetë, janë gjana absurde. Ky segment rrugor është edhe më i vështirë për qarkullim gjatë dimrit, për shkak se ka prezencë akulli e dëbore, çka rrezikon në rrëshqitjen e mjeteve dhe daljen e tyre nga rruga.